Largimi i Erben Ahmetajt nga numri 2 i qeverisë për analistin Ben Andoni lidhet me skandalin e inceneratorëve. Gjatë bisedës në live sot në Shqipëri në Report TV, Andoni tha se ishte nga lëvizjet e befasishme të Ramos, por që është pasojë e hetimeve të SPAK. Por bëhen makinacione të tilla që unë besoj se është kaq e lehtë edhe për ata. Plus që duhet kesh ekspertizë shumë të mirë. Gjërat janë kërcitse për inceneratorët, është realisht është një nga skandalet më të mëdha. Dhe për këtë opozita për mendimin tim duhet a ketë lajt motiv të punësve. Dhe në qopë se dhe Zoti Ahmetaj dhe tiri janë përshirë pa tjetër. Ndryshe nga argumentet e kryeministit Rama që Belinda Balluku u vendos në vend të Ahmetaj, për shkak të rëndësisë sot me krizën energjetike, në një kohë që rindërtimi e ka kryer misionin, Andoni thotë se rritja figurës së Ballukut po përgatitej prej kohësh. Unë besoj që ka kohë që zonja Balluku ka marrë jashtëzakonisht pesh. Ka marrë jashtëzakonisht peshë jo për dikasteret që ka drejtuar, por e shikon me kujtesë nga gjuha e trupit në të gjithë atë ikonografin televizive që mundohet për shtasje regjia e Partisë Socialiste për zonjën Balluku. Duket që i është dhënë prioritet shumë i madh, por kemi koshient që mbulon një nga dikasteret më të rëndësishme në vend. Kthimin e Ilir Metës në aksionin e tij politik, Andoni nuk e shikon se diçka që do të jap rezultate të befasishme, pasi sipas tij ai nuk u qëndron kauzave të forta. Ka artikuluar gjëra, por zakonisht jo në mënyrën e duhur. Për shembull, kauza e shpopullimit është e jashtëzakonshme. Po, dhe është problem. Por ju thonë jo në mënyrën e duhur. Jo në mënyrën e duhur. Tjetër, ruajtja e një lloj ekuilibri ndërmjet majorancës dhe opozitës është e nevojshme. Ashtu sikur se ka nisur të qarkullojë në rrethet e ngushta të socialistëve, edhe Andoni në Report TV u shpreh për ndryshime të tjera qeveritare në muajin shtator.